Gjykata ndërkombëtare e drejtësisë tha se prania e Izraelit në territoret e pushtuara palestinieze është e paligjshme, duke bërë thirrje që të jepet fund menjëherë ndërtimit të vendbanimeve. Ky është një dënim i paprecedenti lëshuar nga gjykata, lidhur me sundimin e Izraelit mbi tokat që i ka pushtuar 57 vjet më parë. Kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu menjëherë dënoi vendimin që nuk është ligjërisht i obligueshëm, i lëshuar nga një panel prej 15 gjyqtarësh. Ai tha se territoret janë pjesa e dheut historik të popullit hebre. Komenti i lëshuar nga gjyqtarët e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë mund të ndikojë në opinionin ndërkombëtar dhe të nxjisë lëvizje për njohjen e një anshme të një shteti palestinez. Gjykatësit përmendën një listë gjatë të politikave, përfshirë dhe ndërtimin dhe zgjerimin e vendbanimeve izraelite në Bregun e Pushtuar Perëndimor dhe Jeruzalemin Lindor, përdorimin e burimeve natyrore në këtë zonë, aneksimin dhe vendosjen e kontrollit të përhershëm ndaj tokave dhe politikave diskriminuese ndaj palestinezëve. Të gjitha këto thanë gjyqtarët përbën shkelje të ligjit ndërkombëtar. Gjykata tha se Izraeli nuk ka të drejtë sovranitetit në këto territore. Po ashtu tha se shteti po shkel ligjin ndërkombëtar që ndalojnë marrjen e territoreve me forcë dhe po ashtu akuzoi Izraelin se po pengon të drejtën e palestinezëve për vetëvendosje.